Rasti i fundit në qytetin e Podujevës në pompën shqiponja petrol, ku shpërtheu një bombole gazit ku përpasoi një punëtor pësoi djegje në fytyrë, ndërsa u rrezikua jeta e banorëve të shtëpive përreth kësaj pompe, tregon për rrezikun që përbëjnë pompat e karburanteve afër objekteve të banimit. Në këtë kohë, mu shqetësue pa nevoj për një interes të biznisi, dhe më hëndë të vogël, është qëtësim. Pa më prasish kush të qëtë, unë e gjithë kush, këtë do të më regullu më një institucionale. Vendë do më që slejohet me konë, është vendë banim, shqetësue u konë, se ma që më figurë që pa shpërthenë. Qytetarët kërkojnë nga organet kompetente që pompat e benzinës të mos lejohen në afërsi të vend banimeve, por zyrtarë të Ministrisë së Tregtisë thonë se kjo pompë benzine në Podujevë ka licencë. Nuk është e vetëm kjo pompë, po ka edhe në Gjakovë, si që është rosti të shkolla, do më thonë ka edhe vende qira ku posedoj licenca. Do më thonë, ata kanë licencë. Lidhur me licencimin e pompave të karburanteve afër objekteve të banimit, Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe ajo e punëve të brendshme fajin ja hedhin njëra tjetrës. Për çështjen e licencave ju mund të kontaktoni me Ministrinë e Tregtisë, aq sa ne e dim ajo lëshon licencë për t'u angazhuar në këto aktivitete, kur është në pyetje nafta dhe derivatet e naftës. Ne besojmë se këtë bëjnë në përputhje me ligjin. Megjithatë, kryeinspektori në Ministrinë e Tregtisë, Lulzim Syla, insiston se inspektorati nuk merret me këtë punë. Për më licencu kjo pompë ose gjitha pompat e benzinit të cilat mirren me tregtinë e derivateve me pakicë, duan me pas kritere, dokumentacionin e sjellin këtu të cilat duan me marrë në Ministri Punëve të Brendshme në komunë ose kutadiune, tek atëherë licencojnë. Na nuk kena përgjegjës si inspektoriat. Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë e fajson për këtë çështje dhe kryetari i Shoqatës së Naftëtarëve, Fadel Berjani. Ne kemë rastin edhe në fshatin Miradi tepër, ku janë 5 deponi ndërtuame. Ato deponi është një bombë atomike, po gjithmonë faji është fajtor. Përgjësia jetë në Ministrinë e Tregtisë. Pompa të karburanteve në afërsi të objekteve të banimit në Prishtinë ka në disa lagje.